Mooi om hier. Goeie meren en ik doe praat met Dardy Games. Game meren, voice uit, jemme kijk. Zeg om voor ons document dat u hem gaan horen, dus gaan Instagram tot zo'n. Nu wat ik zoen, we zien wat ik zoen, de voice uit. Nee, ze vallen me dit anyway. Wow, holy crap, just look at this. Wow, boys. Maar me vat. Jem, që ta shti katal dole, jem të dosht me donatin. Me shku këtu pak, me shetit ku ven, të veni këtu ku banojmë. Me shku të lumi, që si fora palidhje, që të djem e kem ofër. Si si autoban, është jem të grabit si gjetin, që shpëshini. Ama jem pa dur. Yeah. Jem, mos harëm jau cek se komo dhe GoPro. Edhe për hejt, a di shka shkom për hejterat. Hejterat ish mujnë më ngullë së qeqe. Çfarë komenteve, çfarë unë nuk di vëlla, jam shqiptar na, çka jam. Nuk di vëlla, ka jo dhan b, tha, nuk di çka problemi. Ku ki po me shoh sot, vit sodit? Ku ki po veç kallëzëm ti mua me shoh? S'po muj me shoh tash ç'po shkruajnë në komenta. Seriozisht e kom janë kësi të fortë na për internet a veç. Alloj na ruita. Çysh shani ju, ç'ashtu e keni edhe familjen. Këto dokumenta që vijnë që ashtu qasht flisht dhe më thonë që janë ato krejt vim për i familjes mëse arroni që cena edhe këto më thonë kështu me bindjet fort mësonu dje, mësonu ka pak se nuk ban ashtu jo që më interesën mu që ma bënd ti mund dislike se mundet me konë vesh një djall vesh një mundet me konë se pa diava 500 lajka e 4 dislike aj, logaritit jaj këtu mundet me konë prit doni, hajt shko s'ka lidit, ashtë përvi. Këtu mune të konë vesh një djallë me 5-6 akonta edhe me ta fut dislike. Po se konë problemën e ishë djemë anyway just peace. Për shëndetje se mujta mjë abo atyne qërë djemë ku jam me Doni këtu. Doni, langzam ruda, qërë? Hello. Doni e ka bicikletin mountain bike. E ka pony. Oh my god. Djemë pa unë burko. Nashtashtash në duhet pak me ndru me shku ka ura. Amo ka të shkojmë keme filmu, keme buri, kërë? Qështu gjem për qdo ditë zotit keme vo, deri sa të kthejna në Kosovë. Apo, Doni? Po! Qështë sa babësh? Ta shka me majtë dhe dënati ka miren, e du mu mënu mja që pak roten. Ua, ma kojt e belen. Nese, djem, peace out njerë, shima. And, look at this. Pa ka shiet nëjsen? Nine, maybe. Hello! Qështë pa kjerri, rrë që fare, të pak si i dhim. Shumë nice! Dënat! Më ma kickboxin! Shkjerë mi që rëkëmzu King Wing Fang Hai, hetë! Një, dy, tri! Bal, mjaftan! Njështë, me bicikletin, ta është dike me bosh drypjen. Eju! Po këthejem e dënatin, po këthejem që kënjena. Qërë da e këtu kivis biciklista, ka po shkojmë Doni, këni a këni? Shekot dhe me nashti ka sraveci dresit, ka? Mami, rruga! Okej, ja okej! Ku dënat? Los, hajde! Kom, bo e mirë, drejtështu! Pre, go! Normal? Wow! People, përshkujmë down pak qëtu. Hajde dënat! Amo, qëta shka të këthejna kini me po. Qëtu është pak një sen, pali dhe mi ju thonë se qëtu desin do këtë edhe thmija, binuj, majnë, kushe njen. Po që është të doni? Po, majnë. Qërë është të ka gurë? Thunje, qërë, alo. Qërë, djemë, sashti kur të bërtasim, kur të ne e këthen zonin, dikush për që atjejt, në ashtë ashtë një lukat. Wuuu! Ape nini? Ape nini, vish nini? Zdija s'ka është kjo. Hau! Ape nini, djemë, what the hell? Hello, guys! Dardi! Thunje, që da shumë. Na dytë, unë e jam të thonë Dardi të Games. Haj. Dardi! Games! Uuuu!
Heckoj, man. Mi po këtu me do anija. E kujra është kja anija dëna? A, dëna, papa, man. Pritë që dojmë e posë të anija. Hajde, hajde. Hajde, hajde, qërë që e veni që tja. Nesë së ka shqijet, në është të shumë atë të shpejt. Edhe këtë anijen tjetër. Edhe e tjetër është. Edhe që kjo ka se ma fojnë atje. And that's it. Tash të djemë dojmë ndru pak location edhe dojmë dalë dika tjetër. Djemë nuk mujta mjo pa jo kalzohet që të po mje perfekte që shikara dili këtu. Vesh kërë, doni langzam qërë kresi kuna për film. Tash të edhe kalion Lamborghini. Opa, ka dalë për tërbëdhesh. Hajde, hajde, op. Qashtu. Ej, qëtash dojmë e hi pak qëshidore, në reve. Në shtas të pëjnë e sen këtu. A mos ka lidhe, dojmë e hi me vleve piti shka. Qo, të këtë jalë shrej kamerë e këtë në fërteni si mi. A mos ka lidhe, të pëjnë për para, të shka mire me këshur pak qëta ka këshur për para. Qa për mërëm të natë? Dr. Pepper, ne. Qëka dush kumpet? Okej, mere, s'ka dërt? Ata ti? Mere të edhe ti. Po thua? Okej. Mirë. Mirë, edhe diçka kemë. Ha du shkojmë atë njëna, kam? Ki prit, prit, prit. Qështë edhe dënak? Qështë edhe dënak? Ja, sështë, ja. Dela njëna njëra këshur? Qërë, a do në Red Bull Cola? Ja, ja, hajde, hajde, qështë ashtë në prish, kam dënak? Që tu s'ka, e di ju nuk u janë, hajde. E kam, kam që tu halë. Pua? I pas ka gjithë, hajde. Go. Hallo. Hallo. Gutja. Mere. Multivitamin. Qa, multivitamin i dhës, nëjnë. Ja. Kjo. E kem bleka një sësine. Ta shë të në përshkujem. Deja të rëpisa o desa të pagu. Hajde, donat. Djem, jem të hirë në shpijave. Shpija o rënë jem të hirë ishtë ashti edhe dojmë me shku direkt në malë aty. Qërë, qërë, qërë. Dënat, ka dole se ti e ki me turbo e di. Kjerë! Ja, s'ka kjerë, ja. A më s'ka dërt. Shia qeni në ty. Qia u qenë rrugëm nga kjerë o firë. Hadë dhe himë që të kishë jenë të po parko, shpejt, hajt, hajt. Shpejt. Wow! E ndru me lokacionin. Ku jenë të shku ishtë tash? Tash jem hinë malë pak. Që atje ma poshti kemë të lojnë a ku mui me posti si gjimnastike, kësi forum. Edhe besoj që dhe qëtash që atje kemi me shkullë dhe pak. Qysh përmdo këtë ka njësë në mullovë dhe baterie, GoPros, fuck shit. Po nuk ka lidhën se qëtash dhe veç ka kajtjes shkurt të aktivizojmë. Që tja u tërgojë dhe molin, po shumë qërë. Me biciklet, me bicikl, me bicikl. Oh, ka të qe, ka tjerë dhe përmdo këtë sujem të parkingu. Se ma qanena s'mujtë me hisë, më do këni muzike. Për i tofta mjë kopë se ma kishtë një fund far copyright. Po e lash, nëjse djem, shihem i stashti kur t'aktivizuam i të... Opa! Kur shkojmë të gjithë. Qështë i thash edhe ma herë që që e qka është e qëtuja që aty bazen është për thmi, që të qenë me dënatin, që aty pas ka do djem të ushtru, që ka divin e që ka një të bua ta, që aty nështë të dojmë shku shtashti edhe na me ushtru pak në këqyrë se jem kom, këqyrë I think I'm not strong from the last year, still. Yeah. A bit, you were trained in... Hi! Bonne nuit! Hi, Dad, njo du t'me bo! Si ka mune shak? Yeah. Can I put you in my YouTube? How much apples? 5K. 5K? Yeah, it's not enough. But I just started. It's a good start. Yeah, it's a good start. I think I
I'm gonna take a copyright now because I have a music. Djem, që ta shtetë në një dënatë. Bona shumë. Dij. Më pru i rullë. Once again. Ta shtë mojë mirë. Say hello, Tony. Hello. Për dytën herë u shkuar. A të bëj try on any here? Do një lema mu një herë? Du më shku të ashti vetën e, prej dëna vetë, bitë. E me mu një GoPro? Ja, ish lema mu. Anë. Mu kajtë në una, vëjtë në una jame. A dhem... Mirë. Njo? Dë? Oh! Fak! Fak, njo! O, sa furë të koka. Hello! Lese, kuze si dop, shumë i dop ti. Shumë i dop, shumë i dop, shumë i dop. Shumë i dop, shumë i dop, shumë i dop. Ane, qaj për mas. Mamo. Tjem, që të që jem ke shodi kon. Pa. Dardano kam tir njën. Ha? Moju mirë, moju. Moju si mirë, moju mirë. Moju mirë. Stop, Alden! Ja, sko, stop. Nej, ball. Ball. Ah, tu të paka? Jo! Ah? Jo, prit. Shka ki? Ku e theva qofet? E të mërë. Qërë djemë që livrit i gujnë me një gjeshtë jam i fort. Sa e fort jam. Ja urë, për me e vrafa. Hajde së dënat, hajde shprej të une. Hajde të qëj ku je vra. A jam vra? Jo. Ja, hajde shprej dënat. Peace out guys. Çikish të sai për këtë sot dishola e ka vëçur kjo aventurë. Përshëndetje. Ha. Mos ka dal. Çikish të sai për këtë sot dishola e ka pëlqyer. Mos harroni me bë subscribe, like, share everything that you can. Comment.